Edhe vazhdim zonja zotri do të ftoj një këngëtar që vjen nga Kosova Lindore, dua ti thëm, e kam për dëshirë ta shprej kështu. Gjimi i Presheva. E Gjimi, mirë se vjen. Mirë mbrëma, mirë se ju gjej. Gjimi, unë në realitet nuk e dira realisht si quheni ju. Unë ju quaj dhe ju njohë si Gjimi Presheva. Okay. Unë jam në realitet Gjelal Mehmeti, jetoj në Bazel, Zvicrës, mirë po me pseudonimin Gjim Presheva është thot kranë muzikorë në kulturë. Ju sonte do të deklamoni, do të këndoni një këngë tuaj në këtu që e keni bërë dhe klip me produksionin Thumbs Up dhe Maximus? Me Ismet, Siarinën dhe Blerdin, po. Blerdin, kush janë autorët e kësaj këngë? Tekst shkruesi jam unë, muzikën ka bërë Balon Gashi në studion e Leonardit në Prishtinë. Dhe dëshira juaj dhe jonja ishte që ju... Faleminderit. Ta prezentoni për herë të parë një premier, një këngë, si që është kjo këngë që do të dëgjojmë në vazhdim. Gjimi Presheva për ju! Faleminderit. Sa shumë ko kishte e kalu, unë mendova se t'kam haru. Mbrëm në ndërë të pash, e kuptova se jam i marë. Sa të lumtur ishim bashk, unë prej teje kërkoja gjithçka. Sa të kam dash, por s'të kam pran. Sa të lumtur ishim bashk, unë prej teje kërkoja gjithçka. Sa të kam dash, por s'të kam pran. Sa jam i marr, koha kalon e pran s'të kam. Oh,
e pranë të kanë. Gjimi Preseva!